Me Keshnicës në kundërsulm. Bukur ai top. Shumë më tepër energji se sa në dy. Bukur ai top tek Chad Brown, super asistim. 65-74, kërkon edhe faul Brown. Edhe njëherë po e shohim skuadrën e Trepçës. Polloshka janë edhe jo, po çfarë asisti bukur. I jashtëzakonshëm Don Polloshka. Asisti 4 i tij. Eva por Polloshka me 4 asiste. E një rebound në anën tjetër të Rahoveci, ju me pikë me 10 pikë. 7 pati Rugova, 6 edhe Bardrete. Një pjesë e parë mjaft interesante. Por, Jon Ismaili e vjedh topin për Anin, i cili e ngulit atje dhe përgjigjet edhe një herë topi vjedhur dhe asistimi. Hoffmanin i cili shkon edhe një herë, është jashtëzakonisht më masiv se Anej.